Pikërisht mendoj që problemi fillon pikërisht se kemi shmang debatin rreth përmbajtjes, rreth substancës, rreth esencës, edhe jemi fokusuar vetëm te një pikë thuse testi maturës ose prag ose pa prag. Për shkak se ato që apo përmendni ju në fakt janë teste diagnostifikuese, të cilat nuk mund të përdoren për nevojat e diplomimit të nxënësve, për të detektuar problemet në sistem. Për dallim prej Melindës, besoj që tret pajtohemi që qëllimin e kemi të njëjtë. Kjo është me rëndësi, ndërsa besoj në qasje dallojmë. Për dallim prej Melindës që shtron pyetjen a do të bëhet dam, a do të bëhet mirë nëse hiqet pragu i kalueshmërisë, unë shtoj pyetjen a është e drejtë apo nuk është e drejtë pragu i kalueshmërisë, për shkak se në fakt fillon këtu problemi. Arsyeja pse ne kemi prag kalueshmërie në testin e maturës, dhe për shkak që insistohet edhe trumbetohet që heqja e këtij pragë cënon në mënyrë drastike cilësinë, është pranimi drejt për drejt i dështimit të komplet sistemit të arsimit në Kosovë që bën vlerësime reale, edhe kemi reduktuar këto në një mekanizëm dëshkues. Pra, çka ka shërbyer deri sot, po e bëj edhe pyetje për gjithë këto, çka ka shërbyer deri sot testi maturës, përveç se me i lënë disa mira nxënës që kanë nota kaluese në shkollë, po nuk kanë mujt me marrë diplomën për shkak se kanë arrit 50% në testin e maturës. Sa mësimdhënës në Kosovë janë dëshkuar për shkak të dështimit të nxënësve në testimin. Sa drejtor shkollash janë dëshkuar për shkak të kësaj. Sa rregullore, vendime, politika, strategji janë bërë nga ana e ministrisë për shkak të dështimeve në test maturës. Sa kemi mobilizim të prindërve për të ndryshuar këtë realitet hidhur. Asgjë. Absolutisht asgjë. Çka ka ndodhur me këtë pra kalueshmërisë? Çka ka ndodhur? Vetë nxënësit janë dëshkuar, absolutisht kurrë tjetër. Vetë nxënësit s'kan mujt me marrë diplomën e shkollimit mesëm të lartë. Kur gjatë tjetër. Këtu me ne fillon problemi. E dyta që po kesh prezentohet shpesher, nësha me dashje, nësha pa dashje, është që pragu i kalueshmërisë në fakt çka ndodh nëse hiqet pragu, ndodh vetëm një gjë. Kur gjatë tjetër, vetëm një gjë, e cila do të përcjellet, besoj pajtohemi këtu me zotin Hasani edhe me pako me disa ndryshime tjera, pra vetëm merret diploma shkollës të mesme. Ajo as nuk siguron kualifikim për të regjistruar në universitet. Njëjtë siç e kemi testin e arritshmërisë klasëve të mëdha. Çka ndodh? Gjithë kalojnë, mirë po për shkak pikëve të vogla, ju e dini që ata me pikë vogla s'mujnë kur me u regjistru nëpër gjimnaz. Domethënë prag s'ka rëndësi me pas prag. E pikërisht këtu vjen te esenca, nëse muj me thonë, për t'ju përgjigj pyetjes a është e drejtë. Unë kam përdorur edhe publikisht shpesher një shembull, që është shumë logjik. Domethënë supozojmë me një gjimnaz që ka nxënës që nuk ka ambicie, as potenciale, as është interesuar me arrit shumë. Ka notë mesatare dyshe, thjesht dyshe, me merit, s'ja ka fal kërkush, i ka notat e meritume. Çka ndodh? Shkon në shkollën e mesme, merr notën mesatare dyshe. Dyshe prej shkallëzimit prej 1.5 nuk ka mesatar, po është në mesatar. Në ndërkohë që testi maturës, kur është pragu 50%, çka po thojmë ne? Po thojmë që kërkush nuk mundet me marrë diplomë të shkollës së mesme nëse së paku nuk është nxënës mesatar. Absurd. Nëse na pretendojmë që, domethënë, shkollat mesme tonat s'ka nxënës nën mesatar, atëherë jemi vërtet sui generis, pra jemi vetëm vend botë që nuk kemi nxënës nën mesatare. Nëse pranojmë që kemi nën mesatare, do e kemi, atëherë normalisht që ata në mesatare kur nuk mund të arrijnë pragun e kalueshmërisë 50%, sepse s'mund. Prandaj këtu kjo jep përgjigje është e drejtë apo nuk është e drejtë, ose kemi përmend shpesh edhe me shkollat profesionale. Domethënë kemi plot që kanë kryer provimin përfundimtar në shkollat profesionale, kur nuk janë pajisa, kur nuk do pajisën me diplomë shkollës mesme për shkak të testit maturës. Po që duhet moratori testi maturës atje ose diçka tjetër për me marrë domethënë diplomën e shkollës mesme. Bili për ti, unë s'kam pare, po me që si vjetë do tjetë domethënë në fuqi ligji ekzistues, unë e kisha sfidu kush do të mundet, ka mundësime na gjetë në fond që e angazhojmë një avokat mirë që njeh drejtën kushtetuese o drejtat e njeriut,
se cilit nxënës që ka nota kaluese në gjimnaz, edhe nuk mundet me marrë diplomën e shkollës së mesme, për shkak të mos kalimit të pragut të kalueshmërisë testin e maturës, i garantoj që në kushtetuese do ta marrin në mënyrë detyrueshme do marrë diplomën. Për shkak se ai ka kryer çdo obligim ndaj shkollës. Çdo obligim, i ka marrë notat kaluese, ja ka falë se ka falë punë jam mësuesi, i ka notat kaluese, i ka kryer gjithë obligimet që dalin nga shkolla. Tani problemi është këtu e cili është funksioni. Zoti Asoni përmend një element shumë mirë, këtu do ta përkrajë, besoj që do ta shtyjmë këtë ide. Për shkak se unë që kam përkrajë idenë e heqjes së provës kalueshmërisë, ideja ka qenë që kjo me u përcjell me, domethënë, me ndryshime tjera. Tu fillu prej pragut që i çdosh me ulon para zgjedhësh kompetencë njësive akademike. Ta zon mjekësia thotë, unë du nxënës cilësor, edhe të unë mundet me apliku vetëm të arrish 70% e tutje, jo as 50%. Tekniku thotë 70%. Matematika thotë tonë veç 80% kush e ka arrit. Bujqësia thotë me që unë s'kam konkurrent edhe me 30% muj me planu. Kjo ishtë dash me shku në pak ose pajtojmë të që është absurd hiqet pragu i kalueshmërisë, e të mos i lehet mandej institucionit mundësia për me vendosë kritere shtesë. Në fakt këto çka nuk u tha si duhet s'kemi praktika, mërë kemi praktika, na kemi një sistem amerikan që cilin bojnë apegje. Në gjitha fushat, po sa që është në arsim. Edhe në Amerikë nuk ka domethënë as test maturës kurrë, është një SAT tazo, një prej teste më të përdorur, cilën as nuk e administron shteti fare. Është një kompani private, jo fitimpruse që administron. Po hajt le të provoj dikush le të shkojë le të regjistrohet në universitete serioze amerikane pa SAT. S'ka pra kalueshmëri. Universiteti e vendos provën e kalueshmërisë. Harvardi thotë për të regjistruar në Harvard duhet 2100 pikë minimumi në SAT. Domethënë nuk ka, ai e merr diplomën, vazhdon tutje. Kështu që në këtë pikë besoj pajtohem me zotin Asani me zotin Muna që duhet të rikonceptohet protesti. Për një uri të nxënësave, ata i kanë notat e mësuesave. Nëse që besoj mësuesave, domethënë atëherë të rregullojmë mësuesat. Por jo ti ndëshkojmë nxënësit. Domethënë testi duhet të jetë i modelit pikërisht amerikan, domethënë që mot aftësi, shkallësi, kompetenca të përgjithshme, në mënyrë të hiqet pastaj komplet domethënë provimi planues në universitete siç ndodh domethënë vende zhvilluar. Kurse për vendet e Evropës, zoti Asani e informoi që Austria tashmë e ka në procedurë sipër që po e heqë testin maturës do të ketë diplom. Edhe për fund, nëse lejohet, domethënë mos e harroni që tash e kemi për shembull një ligj që është u procesuar ligji për profesionet e rregulluara. Çka ndodh me atë? E njëjta gjë është domethënë, i thot mjekut ai që e kryen mjekësinë, ai e merr diplomën, s'mundesh me anot diplomën kur ai ka notat kaluese. Por e bën një test shtetëror standarde nivel shteti, që ai nuk mund bëhet mjek pa i plotësuar ato standarde pa qenë i atij niveli. Pra ja një diplomën, po mandej ja pa mundson punësimin në rast se nuk i plotëson kushtet. Kurse pikë njëti model do duhet një këtë edhe këtu, ja jep diplomën e shkollës mesme, mirë po i ve kushte ato që e përmendëm domethënë për regjistrim në universitet. Dhe e fundit mendoj që na problemi më i madh e kemi me përmbajtjen domethënë të testit, me problemet metrike testit e gjona të tilla, edhe me administrimin që e di më që në fakt është për mush mizerie. Domethënë edhe mendoj që un kam një propozim bashkë është pak ma jashtë shablone, po mendoj që nuk e di sa banë shpenzime, besoj zyrtarët e moshtit mund me na informu pak ma saktë sa banë shpenzime komplet për testin e maturës, po mendoj që zgjidhja më e mirë rrethonat tona do të ishte që qeveria e Kosovës të kontraktoj kompani të jashtme, siç është kompania që e bën SAT në Amerikë, ta kontraktoj me gjitha shërbimet paket, me ardh, me përgatit testin, me nërmu, me vazhdaru, me standardizu, me shqipru, me apërshtat nevojave tona, me administru, po ashtu vetë, në mënyrë që pastaj domethënë edhe do të bëhej mirë, edhe atëherë do të ishim gjendje t'ju thënë në universitet tani mundi me heq provimet planuese, për shkak se është një test mirëfilli që nuk mot njohuri, se njohuritë e mosin atje me not, po mot shkallësi, aftësi e kompetencat përgjithshme që janë dëshmi për sukses në studime, edhe kësaj kishim me zgjidh këtë problem në një fazë besoj kalimtare derisa të kishim fillu me u vetësu domethënë vendin tonë që testi nuk është për me dëshmu aftësitë vjedhjes, por është për me domethënë sigurt.